Projekti Ready, financuar nga Fundacionin Shqiptar Amerikan I Zhvillimit dhe Instituti Ndërkombëtar I Edukimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po jep frytet e para. Profesoresha Adriana Bejko tregon më shumë rreth kabinetit I cili u inaugurua këtë fillim muaj. Një risi në fushën e mësimdhënies, që është mësimdhënia me bazë trunin. Sepse ne mendojmë që një tru ka aftësin për të kriju qeliza të reja për nxanjen dhe për të nërtu fije nervore që lidhin përvojat e më përparshme me përvojat që pomsojnë studentët. Kemi zgjedhë një grup studentesh që janë në vitin e dytë të master dhe tashi po fillojnë praktikat mësimore në përshkollat të ndryshme dhe ato do të praktikojnë këto ide shumë novatore me gjetjet e fundit të shkencave të neuroplasticitetit, pra funksionet e trunit dhe si mund ta bëjmë trunin e nxënësit partner në mësimdhënie dhe në mësimdhënie. Studentet po zbatojnë teori të reja duke kthyer një klasë me mure bosh në një kabinet metodik. Ne kena kriju një kënd këtu që janë me disa jestek dhe atje në qoshe tek pema e dijes është kutia që nxënësit do të kenë librat. Pra fëmijët e vegjël në qoftë ti kallëzon në mësim një prall për kafshët e pyllit, në vënd që të përdorin atë të mësumin përmëndsh që I kena thënë në më përpara, marrin lojnat që janë personajet e këti të regimit dhe ja kalëzojnë mësusit përgjigjet me këto lojna. Studentet e vitit të dytë master në mësuesi në Universitetin Luigi Kurekuqi në Shkodër filluan semestrin e dytë me një lëndë të re, rrugët drejt mësimdhënies kuptim plot. Kjo lëndë sjell si risim mbështetjen e mësimdhënies në gjetjet e fundit në fushën e neuroplasticitetit, aftësia e trurit për të shtuar qeliza të reja të dijes dhe zhvillimin e të menduarit krijues.